O ti që mendove që bën çfarë dush se s'ka problem. Ti që se kontrollove dhe si bëri një herë analizë vetes tënde çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe. Ti që tu zoft i madhi Zot e lej gjithmonë Kur'anin mbas shpine. Ti që të pafti Zoti gjithësisë në të ardhmen me të mirë asnjëherë se s'e në rrugën e provetëve. Na ditë dije se çdo vepër që e ke vepruar çdo cep të tokës do të dalë i prezente jo me idhin tu hadithu akhbaraha bian rabbaka au halaha. Na ditë thot çdo toka do t'i tregoj për çdo njeri që ka jetu në tokë në sipërfaqen e saj do t'i tregoj rrëfimet e veta ty duk do të ketë si detaj tjetër sonde do të dalë i prezent. Po si mund ndodhi kjo sepse Zoti e ka urdhëruar atë. Çdo gjë është regjistruar, çdo gjë është incizuar, çdo gjë është fotografuar dhe ti s'ke ku shkon më. Ti do bësh dëshmitar i vetvetes tënde, çdo gjë ti të shkruaj, çdo gjë është regjistruar, çdo gjë është incizuar. Sot e ka arrit njeriu këtë. Me një USB të jep jetën tënde. Kur është i madhi Zot nuk e bën ka dot këtë. Po do ta bëj dot dhe çdo gjë që bëri njerëzimi do të dalin shesh. Fe subhanallahu al-azim, i lartësuar qof krijuesi i madh i gjithësisë. Thot jau me idhin, yasdurun nasu ashtatan li yurau a'maluhum. Na ditë lezër motrat ndëruara ju begatoft i madhi Zot, thot njerëzit gjithë secili shkon vendin e vet për të prit atë që ka punu. Shikoje ti me kujdes këtë fej madhështore e cila të tregon ty që në këtë botë që ti t'jesh i pregatit atje ku do shkojmë. Ja u me i dhi, ja zduru nasu e shtata. Na ditë thot rinjallën njerëzit dhe ndajnë grupe si mas veprave që i kanë bo dhe presin gjykimin për vepra që i kanë vepru. Dhe si mendove ti të pafti madhi Zot me të mira, kjo që ka arë në gjuma nuk do të dali ty si dritë në ditë gjykimit. Falja që i bon madhi Zot do të dali si bekim në ditë gjykimit. Agjerimi që e bërë në verës do të dali si lartësim në ditë gjykimit. Haxhi që e bërë ti nuk do të dali mirësin në ditë gjykimit. Respekti që i bërë nënës dhe babajt do të dali si kuror diamantja e madhe në ditë gjykimit. Kur ti kryove i familjet shëndosh dhe të pa i madhi Zot që edukove fëmijët e tuaj, ti mendon se s'do të jetë një rrezatim i madh diellor në ditën e gjykimit. Gjitha këto do llogaritën dhe ne do të dalim përpara Zotit dhe do t'i shikojmë. Prandaj këto janë mirësitë që duhet t'i shtojmë dhe të kërkojmë falje shumë për kusuret që i kemi ke i madhi Zoti qofshin fal.